Të nderuar teleshikues dhe dashur më krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, si në vazhdim e dy emisioneve të kaluara, përsëri do të vazhdojmë me ciklin përgjigje pyetjeve të krishterëve. Për mos u mbërkohë, le të bëjmë një pyetje që do përpiqemi të japim një përgjigje. Lejohet të shkojnë të krishterët ortodoks dhe mediumet falxhorët për të mësuar të ardhmen? Është një tundim i madh për të mësuar të ardhmen, çfarë do të sjellë e nesërmja. Por për ne të krishterë ortodoks në mënyrë kategorike është e ndaluar vajtja tek mediumet, tek falxhorët, sepse të gjithë ta bëjmë pjesë tek magjistar. Dhe në ligjin e dytë që Zoti i dha Mojsiut, që është fuqi plot edhe për ne të krishterët, na thuhet: "Të mos gjendet mes jush një njerëz që merret me magji, që të shikojë shenjat e parashikime për të ardhmen, që thërres shpirtrat e të vdekurve. Kush i bën këto është i urryer para Zotit." Për ne të krishterët ortodoks mjafton zbulimi i Perëndis. Zoti Jezu Krisht, në qofë se do shikonte të arsyeshme për të na zbuluar të nesërmen, të ardhmen, do na i thoshte. Dhe arsyeja pse Zoti shpeshher nuk na i thot e mban të fshehur, kjo është në mënyrë pedagogjike për të mirën tonë. E para, ne duhet të vëmë besën dhe shpresën në përkujdesin e Perëndis. Dhe e dyta, në qofë se ne do të dini të ardhmen, ndoshta ajo nuk do ishte e dobishme, sepse o do binim në neglizhencë, ose do binim në dëshpërim. Zoti i thot mjafton i dërimi ditës sotme. Mos mendoni për nesër. Pra, neve duhet të jetojmë të sotme. E nesërmja jashtë e Perëndis, dhe ne kemi shpresë se Perëndia për neve kujdeset, ashtu si kujdeset për zogjtë dhe lulet, aq më tepër kujdeset dhe për ne, që jo vetëm jemi krijesa e tij, por jemi dhe fëmijët e tij të adaptuar. Pra, jemi të krishterë. Prandaj, të dashur më krishtin, duhet të ishni dorë kategorikisht nga falxhorët, mediumet, dhe në qofë se e keni bërë këtë veprim, duhet pa tjetër të rrëfeheni, sepse është një mëkat i vdekshëm, është një kurvëri shpirtërore, pra, ashtu si një grua të rathon burin e vetë dhe shkon me dashnorin e vetë, kështu edhe ata të krishterë, të cilët janë të fejuar me krishtin, pra janë të bashkuar me krishtin, mandë misterit pagëzimit të mirosjes dhe janë të kunguar dhe shkojnë të këta magjistara, këta medium, ose të shenjat e horoskopit dhe çdo gjë tjetër që parashikon të ardhmen, këta kanë bërë kurvëri shpirtërore, këta nuk kanë vajtur tek ky mediumi e falxhorit dhe magjistari, kanë vajtur tek vetë djalli. Prandaj edhe këta njerëz që shkojnë ngatrohen tek këta magjistar, falxhor dhe medium, dhe gjendja e tyre si shpirtërore, por dhe gjendja e tyre sociale, shoqërore dhe fizike fillon edhe dëmtohet, sepse kanë hyrë në territorin e ligut, kanë hyrë në spiralen e djallit dhe është vështirë për dalë andej, vetëm në qofë se përsëri do kërkojnë mëshirën e Zotit me anë të pendimit dhe të rrëfimit. Prandaj, të dashur më krishtin, ishni dorë nga kureshtja e tepërt, lejoni veten të vjeni në përkujdesin e Perëndis, mos keni frikë, sepse apostull Pavli thot, çdo gjë bashkëpunon për të mirë për ata që duan Perëndin. Por, si ta dallojmë pendimin e vërtet? Pendimi i vërtet nuk është thjesht një gjendje keqardhje që neve na vjen keq për diçka që bëm, që e prishëm, që e ngatruam, që e shkatruam. Por, pendimi i vërtet nuk është dhe një veprim. Pra, atë që ju ke bërë gabim përpiqu ta ndreqesh. Je duke ecur në një rrugë gabuar, ktheu nga ajo rrugë. Dhe pendimi i vërtet është që kur ti përpiqesh të gjesh një vend të qetë, një vend larg syve dhe larg veshëve të njerëzve, larg shqetësimeve të përditshme, dhe aty të ulesh në gjunjë dhe t'i kërkosh Zotit mëshirë me pendim, rrëfim dhe lot. Ashtu si bëri dhe doganjeri, i cili u largua nga rruga dhe hyri në tempull. Nuk vajti në krye të tempull, siç vajti fariseu që mburri veten, po shkoi në fund të tempullit dhe atje me kokën poshtë duke rrahur krahun, thoshte këto fjalë: "O Zot, mëshiro mua mëkatarin që nuk e meritoj mëshirën tënde." Por nuk mjafton vetëm të kërkosh falje, duhet si shtash të bësh edhe veprime të kundërta me mëkatin. Atëre ti vërtet ke filluar të ecësh në rrugën e pendimit, që është rruga e ringjalljes, rruga e shpëtimit. Si do ta përballoj një prind i krishterë fatkesinë e humbjes së fëmijëve të tij? Fatkesisht në jetë ka dhe humbje të tilla tragjike, pra fëmijët mund të vdesin përpara prindërve të tyre. Kjo është diçka që ka ndodhur dhe do ndodhi deri në fund. Por problemi është se ne të krishterët
nuk duhet I përballojmë këto me dëshpërim dhe me ankim, si shpesh bëjnë dhe ateistët ose paganët, por neve duhet I përballojmë këto me besim dhe shpresë, me shpresën në ngjalljen e të vdekurve. Pra ne të krishterët kemi këtë shpresë, siç e themi dhe te simboli I besimit, për ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të mëshuar. Amin. Ne dim Besojmë se të gjithë të vdekurit, si pas moshës që atë kanë qenë, do vinë një ditë të ringjallen dhe do paraqiten dhe me trupet të tyre si para Zotit, po dhe për para të afrave tyre. Kështu, edhe prindi që ka humbur fëmijët, ose fëmija që ka humbur prindit, një ditë do takohet me të afrëmin e ti. Kështu që kjo shpresë na ngushëllon edhe në rast të tilla, në një humbje të tillë të fëmijëve për para prindërve. Por, Përveç edhe kësaj, ne duhet mendojmë se jeta e këtushme është si një lloj burgu ku ne jemi të detyruar të jetojmë, ta kalojmë këtë jetë, ta përballojmë këtë jetë për të përgatitur për të për jetën e përjetshme. Dhe dita e vdekjes është dita e çlirimit, e lirimit të shpirtit për të shkuar në në lirinë e Perëndisë dhe në gëzimet e parajsës. Prandaj, nëse një I krishterë ka humbur fëmijën e vet në mënyrë aksidentale ose nga një smundje, pa tjetër që si prind do të ketë jetërim, sepse është mali që ke humbur njeriu tënd më të dashur, fëmin tënd, por duhet pa tjetër që këtë jetërim duhet ta përballojmë me logjik, me arsye të krishterë, se fëmia jon ka ikur tani në mbretërinë e Zotit, ka ikur nga kjo jetë e vështirë me privime, që quhet dhe lugina hijes së vdekjes, dhe ka vajtur në gëzimin e përjetshëm ku nuk ka më lot hidhërim dhe mundim. Dhe patjetër që ashtu si një prind do gëzoi kur fëmin e vet do ta çonte në një vend për të argëtuar, për të relaksuar dhe për të kënaqur, kështu duhet të shikojmë dhe ne ku shkon një fëmijë në jetën tjetër, pra ai shkon tek Zoti, bashkohet me angjëjt, me shenjtorët dhe fillon të gëzojë të mirat që ka përgatitur Zoti për jetën e përjetshme. Prandaj, kjo është mënyra më e mirë për ta përballuar humbjen e fëmisë tënd. Tregohet njëherë një histori se si një grua kishte humbur vajzën e saj, një vajzë të vogël 12 vjeçe, edhe ajo nuk ishte ngushëllim. Shkonte gjithmonë tek varri dhe lutej dhe qante me orë tëra. Por një ditë I shfaqet vajza e vet, dhe ajo u tmerrua. Dhe vajza e vet ishte shumë e mërzitur dhe atëherë nëna I thot: "Moj bi, tha, çfarë bën këtu?" "Ja, tha, unë pres derisa të pushosh ti, tha, sepse Zoti sa herë që ti fillon vjen tek varri dhe fillon të qash, atëherë më dërgon nga parajsa këtu në tokë dhe unë pres të mbarosh ti të qarën tënde, pastaj të ngjitem lart në qiell për të gëzuar të mirat e parajsës." Nëna e kuptoi gabimin e saj dhe premtoi që nga ajo ditë ai nuk do qante më, por e pranoi vullnetin e Perëndisë. Dhe diçka tjetër. Perëndia di se çfarë bën, sidomos për ne të krishterët që jemi shërbëtorët e tij, jemi fëmijët e tij. Zoti lejon edhe fatkesi të tilla për të parandaluar një të keqe akoma më të madhe. Ne nuk e dim gjykimin e drejtë Perëndisë, i cili ditë sonë dhe ditë ardhmen. Tregohet një tjetër histori se si një grua kishte dy fëmijë binjak dhe në një moment ajo I humbi të dy fëmijët për një herë. Ishte një humbje tragjike, ajo ishte edhe një grua e vetë dhe vetëm ata fëmijë kishte. Ajo ra në dëshpërim, në ankim, e humbi edhe besimin tek Perëndia. Madje akuzonte Perëndin si të padrejtë. Dhe kështu kaloi shumë vite në këtë dëshpërim dhe askush nuk mund ta ngushëllonte. Por erdhi momenti që ajo takua me një njerëz të shenjtë, I cili e pyeti: "Pse moj grua ke kaq trishtim, kaq dëshpërim?" Edhe ajo I tregoi historinë e saj. Zoti tha: "Mi mori dy fëmijë, tha, I kisha dhe binjak, edhe mi mori të dy, s'më la asnjë." Atëre ky njerëz I shenjtë I ndriçuar nga Perëndia I tha: "Nëse do ta dije të vërtetën, ti do ta falenderoje Perëndin, sepse Perëndia shpëtoi fëmijët e tu dhe ty nga një keqje shumë e madhe." Dhe ai I tregoi: "Fëmijët e tu që ishin binjakë do të rriteshin dhe do të shkonin në një moshë të madhe dhe ata do binin dashuri me një vajzë. Duke dashur të dyja të vajzën, ata nga xhelozia do vrisnin njëri tjetrin. Kështu që do humbnin shpirtin e tyre, do shkonin në ferr, por do të plagosin dhe më shumë ty." Prandaj dhe Zoti duke parë këtë të keqe, I mori fëmijët e tu përpara kohës se sa të ndodhte kjo ngjarje. Atëherë kjo grua
ndryshojmë njëherë, ajo I kërkoj falje Zotit për gjithë ato kohë që ai ankoi Perëndis, dëshpëroi, dhe e falenderoj Zotin për ekonominë e tij, që I mori fëmijët përpara për t'i shpëtuar një nga e keqja më e madhe, I mori në parajsë që një ditë ajo përsëri do t'i takonte. Prandaj të dashur më Krishtin, humbja e fëmijëve dhe të dashur është një e keqje dhe nuk mund themi që është një e mirë. Por edhe kur ndodhin duhet I përballojmë me besim, me shpresë në përkujdesin e Perëndis. Perëndia di se çfarë bën. Dhe gjithë qëllimi I jetës sonë në këtë tokë nuk është thjesht të shtym vitet, të kalojmë vite. Sado që të shkojnë, këto vite një ditë mbarojnë. Dhe kjo jetë është një jetë provimi, është një jetë përgatitore, nuk është jeta e vërtetë. Jeta e vërtetë është ajo që nuk ka as ndryshim. Është jeta e përjetshme. Ne për këtë përgatitemi, si veten dhe fëmijët tanë. Dhe është gëzim për një prind që ta çojë fëmin në parajsë. Prandaj, kështu le t'i përballojmë edhe hidhërimet e mëdha, siç është edhe vdekja e një fëmije përpara prindit. Por le të flasim edhe për një tjetër pyetje që shpeshherë ne I bëjmë. Kush beson me të vërtetë Krishtin dhe kush është me të vërtetë realisht një krishterë ortodoks? Me të vërtetë beson Krishtin ai që I pranon të gjitha fjalët, veprat dhe mësimet që tha Krishti. Pra, ku ne lexojmë Ungjillin e Shenjtë, patjetër ne nuk duhet ta lexojmë këtë Ungjill duke përzgjedhur. Kto na pëlqejn, kto s'na pëlqejn, kto I besojmë, kto nuk I besojmë. Ne duhet t'i lexojmë me vëmendje, t'i dëgjojmë me vëmendje dhe t'i besojmë gjithë ato çfarë tha, bëri dhe mësoi Krishti. Vetëm atëherë ne besojmë te Krishti. Fatkesish ka disa të krishterë jo ortodoks, ose si quen heterodoks, të cilët e përzgjedhin ungjillin. Ato që nuk I pëlqen, I presin, ose I heqin. Dhe kështu bën një tjetër ungjill, bën një krisht tjetër, jo nga ai që është I vërtet. Prandaj edhe kisha ortodokse, këta I quen heretik. Njerëz që përzgjedhin, njerëz që duan vetëm atë që ju pëlqen tyre. Prandaj, krishteri ortodoks beson të gjitha që thot shkrimi I shenjtë. Por, të lexosh ungjillin nuk është e lehtë, sepse fjala e Zotit është shumë me kuptim, shumë e gjerë, pafundësisht, shumë e ngjeshur, prandaj ka nevojë për interpretim. Kështu që dhe Zoti fjalën e tij ja mësoi apostujve, dhe apostujt pasaj ja mësuan njerëzve. Dhe apostujt vendosën themelin e besimit në Jezu Krishtin. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli. Askush nuk vë themel tjetër përveç atij që ekziston, që është në Isu Krishtin. Kështu që neve, përveç asaj, duhet besojmë përveç asaj që tha Krishti dhe bëri Krishti, duhet të besojmë dhe atë çfarë than dhe bën apostujt e Krishtit, sepse ishin nxënësit e Krishtit, nxënësit okular të gjithëve fjalëve, veprave të kryqëzimit dhe të ngjalljes së Krishtit. Dhe patjetër që neve duhet t'i besojmë dhe fjalët e tyre dhe këto I lexojmë në shkrimin e shenjtë, në librin e veprave të apostujve ose në letrat e apostujve. Përveç kësaj, neve duhet besojmë dhe ato çfarë thanë profetët. Profetët ishin të frymëzuar nga shpirti I shenjtë, që është shpirti I birit, dhe ato thanë të vërteta për Krishtin, të cilat u realizuan në kohën ku erdhi Krishti. Pra, por përveç kësaj, të gjitha ato çfarë tha Krishti, thanë apostujt, thanë profetët, gjendjen në kishën katolike, apostolike, ortodokse. Prandaj, ti je krishter I vërtet, dhe ortodoksi vërtet duhet të besosh në ato çfarë mëson kisha, që është e bazuar në shkrimin e shenjtë dhe në traditën e shenjtë. Në traditën e shenjtë hyn vendimet e sinodeve ekumenike, hyn kanonet kishtare, hyn të gjitha mësimet e etërve të shenjtë, të cilat janë doktrina e kishës. Dhe këto ne i mësojmë dhe I besojmë. Dhe patjetër që ne nuk do të dyshojmë se kisha gabon. Është mëkat të besosh se kisha mund gaboj, sepse kisha nuk është një institucion njerëzor, është institucion I shpirtit të shenjtë, e formuar në ditën e Pentekostis, është trupi I Krishtit, është shtylla e së vërtetës. Njerëzit brenda kishës, brenda institucionit mund gabojnë, kurse kisha kur nuk gabon, sepse Krishti është kreu I kishës dhe kisha është trupi I tij, kreu dhe trupi janë bashkë. Dhe prandaj Krishti do thotë do t'ju thot apostëve dhe na thot dhe gjithë neve, unë do t'jem me ju deri në mbarim të botës. Prandaj, I krishteri I vërtet beson në ato çfarë thot kisha. Ato çfarë thot kisha dhe I pranon kisha, I beson dhe I krishteri. Ato çfarë kisha I heq si të pabesueshme dhe të dëshme, edhe I krishteri I heq. Dhe
Ky është vërtet një krishterë ortodoks. Por jo vetëm I besojmë ato çfarë tha Zoti, apostulli dhe kisha, por dhe ne duhet t'i pohojmë ato. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në letrën e drejtuar Romakëve. Ai që beson me gjithë zemër, udhëqet në drejtësim, dhe ai që rrëfen me gojë, udhëqet në shpëtim. Pra, duhet që ti besosh me zemër ato që tha Zoti, apostulli, profetët dhe kisha, por duhet dhe ti rrëfesh me gojë, se ky është kushti I shpëtimit. Fatkesisht ka edhe të krishterë ortodoks që vin nga një traditë krishterë ortodoks, kanë marrë misterët e kishës ortodokse, por ata nuk e pohojnë besimin e tyre, nuk e pranojnë që janë ortodoks. Madje duke ju përshtatur kësaj fryme rebele, gjoja moderne, ju duket ortodoksia diçka e vjetruar dhe hedhin syt nga një tjetër kishë, gjoja më moderne. Por të dashur më Krishtin, ortodoksia është shtylla e së vërtetës, është kisha që nuk gabon. Pra, ortodoksi do thot mos devjosh as majtas, as djathas. Dhe ajo gjithmonë është e pandryshueshme. Prandaj, ti jesh I krishterë ortodoks do thot qëndrosh në mes. Dhe qëndrosh në mes nuk është e lehtë. E lehtë është shkosh nga një krah, majtas ose djatha, ashtu si kanë shkuar heretikët gjatë shekujve, kurse I krishterë ortodoks ecën në mes. Dhe kjo do përkushtim, kjo do besim, kjo do vëmendje. Prandaj, neve duhet t'i bindemi kishës. Dhe ai që nuk I bindet kishës, thot Zoti Krisht, është trajtohet si një illojtar ose si një doganjer. Prandaj, të dashur më Krishtin, jemi të krishterë kur besojmë në ato çfarë thot Krishti dhe jemi ortodoks kur besojmë në ato çfarë thot kisha jon ortodoks. Ndryshe, ne ashtëquajmë veten të krishterë ose të besimtar në Krishtin, por nuk jemi të vërtet. Prandaj, nuk ka shumë kisha. Mos u gënjeni, mos u mashtroni. Një është kisha. Besojmë në një kishë katholike apostolike. Kur themi një kishë katholike, nuk themi kishën romano-katolike. Kisha katholike do thot kisha që e përmbledh të gjithë vërtetën. Apostolike sepse është ndërtuar nga apostujt dhe ortodokse që është e drejtë, pa devim. Në kjo është kisha. Një është kisha sepse një është trupi I Krishtit. Kishat e tjera, që është quajtura të krishterë, ne nuk e pranojmë si kisha të tjera, por I pranojmë si grupimet të krishtera, jo ortodokse ose I quajmë heterodokse. Dhe kisha ju tregon këtyre grupimeve të krishtera se në qoftë se do të bashkoheni me trupin e Krishtit, duhet të pranoni doktrinën e kishës ortodokse dhe misteret e saj. Dhe vazhdojmë edhe flasim për një tjetër pyetje që besoj t'i japim një përgjigje të duhur, a duhet të besojmë tek ëndrat, madje a duhet të japim rëndësi atyre. Ëndrat, po të shikojmë në shkrimin e shenjtë, janë një mënyrë se si Zoti ju ka folur njerëzve të shenjtë. Por, po të shikojmë në shkrimin e shenjtë, ëndrat janë shumë të ralla. Dhe Shën Pais Agjoriti, një shenjtor I kohëve të fundit, ka thënë në jetën time, thot në mënyrë hiperbolike, simbolike, por ka një kuptim pash 250 ëndra dhe vekime. Vetëm dy thot ishin nga Zoti. Prandaj të dashur më Krishtin kujdes nga ëndrat, sepse ëndrat mund të jenë mashtrime të djallit. Do dini se truri ynë është I organizuar në mënyrë të tillë që ai punon edhe kur ne flëm. Dhe truri ka edhe disa shkarkesa, siç ka edhe trupi ynë ka shkarkesat e veta, gjërat e tepërta dhe truri shkarkon. Një ndër to janë edhe ëndrat. Por ëndrat mund të vinë edhe nga Zoti që tham, janë shumë të ralla. Por zakonisht ato vinë nga fryma demoniake të cilat edhe në gjumë përpiqen të na ngatrojnë, të na tallin, të na mundojnë. Prandaj, duhet kemi kujdes nga ëndrat, sepse shumica e tyre vinë nga demonët. Shikoni çfarë thotë Shën Joani I Shkallës, një atë është na shumë I madhë. Demonët thonë do njerë si eksistenca frymore, duke para ato që do të ndodhin mëtej, shpejtojnë të bëjnë të njohër në përmjet ëndrave. Para si të mësojmë nga dikush tjetër. Dhe herën tjetër, do të si keqbërës të mëdhenjë, marrë disa nga ato që do të ndodhen dhe na I shfaqin. Sigurisht që demonën nuk kanë fuqi paranjohëse, sepse po të kishin atëre dhe magjistarët, do të arrinit parshikoni vdekjen tonë. Letë kemi shumë kujdes, do të, sepse demonët atyri që u besojnë u shfaqin si profet, ndërsa atyri që I përbuzin u shfaqin si gënjeshtar. Dhe kur e kuptojnë se u besojnë, kur flenë, do të fillojnë të na vënë në lojë dhe kur jemi zgjuar. Prandaj, Shën Joani I Shkallës thot
në mënyrë të ngjeshur, por shumë kumtiplote, se ëndrat në shumicën e rasteve janë tallje të demonëve. Nuk duhet I vëmë shumë rëndësi. Dhe shikoni çfarë thot Siraku. Ai në ursinë e tij thot, ai që beson ëndrave përpiqet me atë që kërkon të kap hijen ose me atë që varpron të kap errën. Prandaj të dashur më Krishtin, ëndrat janë të vështira për tu ndarë kush është nga Zoti, kush nuk është nga Zoti, dhe në qoftë se keni një ëndër që ju shqetëson, shkoni, konsultoni me atin rrëfyës dhe asnjëherë mos kërkoni të interpretoni vetë ëndrën tuaj, të mbështetin ëndra juaj, por mbi të gjitha asnjëherë mos kërkoni të shpjegohen ëndrat tuaja nga këta mediumët ose falxhorët ose nga libri I ëndrave, sepse do hyni në rrugë mashtrimi. Prandaj bëni kujdes dhe ndoshta mënyra më e mirë për të mbrojtur nga ëndrat është mos I vësh rëndësi ëndrave. Vazhdojmë edhe flasim edhe për një tjetër pyetje që ne shpeshherë bëjmë. Për shembull, ka një rast që mund të jetë një rast I vështirë për të përballuar jetën. Është një grua, një nën e varfër, por ka edhe një vajzë po ashtu të varfër. Disa njerëz, duke shfrytzuar varfërinë e këtyre njerëzve, kërkojnë dhe i bëjnë eloge ose I bëjnë ftesë kësaj vajze të re që ajo në për hir të një pagese ose për hir të një të mirë, ajo të shesi nderin e vet virgjerinë e saj. Ka fatkesisht njerëz që vjen në këtë të tilla situata dhe njerëz të ligj që shfrytzojnë të tilla situata. Dhe disa herë njerëzit edhe justifikohen. Jemi të varfër, nuk kemi çfarë bëjmë këtë që kemi këtë do ta përdorim, pra të gjejmë një mënyrë mbijetese. Dhe humbin vigjin e tyre, humbin derën e tyre dhe fatkesish përfundojnë në rrugë pa krye të një prostitucioni dhe të një shkatrimi si moral, por fizik dhe shoqëror. Çështja është se ne të krishterët ortodoks nuk jemi në mëshirën e fatit. Kur një krishter ortodoks nuk mund të bjerë në një gjendje të tillë si ekonomike. Si thot edhe Shën Davidi në psalmet e veta. O plaka thot, dhe kur nuk pash që I drejti dhe fëmijët e tij të vuajnë për bukë. Të dashur më Krishtin, në qoftë se kemi një vështirësi të madhe ekonomike, pra rrezikojmë jetën nga uria, nga mungesat ekonomike, kjo nuk vjen se Zoti na ka braktisur. Kini kujdes, mos keni një mëkat të rënd, mos keni një padrejtësi, ju ose prindrit tuaj. Ndryshe Perëndia do të përkujdese me neve. Por shpeshherë vështirësira të mëdha ekonomike vijnë nga që njerëzit largohen nga Perëndia, u drejtohen me djume, magjistarëve ose bëjnë padrejtësi të mëdha dhe kështu ata duhet I paguajnë këto mëkate. Por le të flasim për ruajtjen e virgjërisë dhe pastërtisë morale. Virgjëria dhe pastërtia morale janë thesari më i mirë dhe më i madh që duhet të ketë një grua dhe sidomos një vajzë virgjëresh. Pavarësisht se sot standardi moral ka rënë shumë poshtë, kjo nuk do të thotë se ka rënë në sytë Perëndisë. Në sytë Perëndisë një vajzë, një djalë që ruan virgjërinë, ai është shumë I pëlqyer tek Perëndia dhe Perëndia për atë do të ruajë një kurorë të veçantë. Tregohet një histori se si një djalë I ri vajti në ishullin e Patmos dhe në atë ishull dim që është edhe një kishë e madhe ku shtuar Shën Johani, sepse aty Shën Johani mori ungjillin dhe zbulesën. Ai vajti për të falur Zotit dhe shenjtorit. Por ulën në një stol në atë ishull piktoresk dhe dim që aty vinë shumë turista dhe ju ofrua një turiste e pacip dhe ju ul në prerë dhe I tha, "Më pëlqen mordial, tha dua që sot ta kalojmë natën bashkë." Atëherë ky djalosh shumë besimtar, me shumë moral, e shtiu dhe I tha, unë këtu kam ardhur për të lutur, jo për të mëkatuar. Dhe pastaj vajti në dhomën e tij në hotel dhe filloi të lutet. Dhe në momentin e parë që filloi të lutet, dhoma e hotelit u mbush me dritë. Edhe ai pa atë dritë pa krijuar të Perëndisë, që ia mbushi gjithë qenien e tij. Atë dritë që nuk mund ta shikojnë as asketët me shumë përpjekje në asketirat e tyre, e pa ai I ri sepse Zoti ia dha si shpërblim për atë përballje që pati me tundimin. Prandaj,
sot kohët janë të vështira, por dhe hiri Perëndis nuk na braktis, dhe mëshira Zotit dhe bekimi Zotit është shumë më i madh për ata që e përballojnë tundimin. Por le të tregojmë edhe një histori se si duhet ta ruajë një vajzë virgjërin, si një nga thesarët më të mëdha. Në datën 19 janar, Kisha Ortodokse kremton martirin Efraksia. Efraksia ishte një virgjësh e cila dëshironte t'ia përkushtonte jetën Krishtit, por jetoi në një kohë të vështirë në kohën e Dioklecianit, për ndjekës i madhit krishterimit dhe atë e kapën si shumë të krishterë tjerë dhe Theoteknik, i cili ishte ishte i pari atij vendi, e burgosi, e lajkatoi, pastaj e torturoi, por ajo nuk pranoi të mohonte besimin në Krishtin. Atëherë ai për ta çnderuar e dha te ushtari i tij më cinik e ja dha si grua që ai të bënte çfarë dështe me atë. Ushtari e mori në shpinën e vet dhe Efraksia nuk dinte çfarë të bënte dhe ju lut Zotit që Zoti ta ndihmonte të ruante virgjërinë e saj. Atëherë ajo i thot këtij ushtari, dëgjoj, thot, meqë unë do bëjmë grua jote, po tregoj një të fshehtë. Unë jam magjistare, i tha, dhe di fuqi magjike që kanë bimët. Dhe di një bim që po ta dhuroj një virgjëresh, ushtari nuk e prek as shpatë, as shigjet. Atëherë ky ushtar naiv i tha, po tha, shumë mirë do jetë për mua. Hajde shkojmë në kopësht, i thot. Dhe atëherë Efraksia merr një bim edhe ja jep ushtarit edhe i thot, kjo është bima. Atëherë ushtari tha, si ta provojmë këtë, tha, se është e vërtet. Po tha, ta provojmë. Edhe e vuri Efraksia bimën në qafën e vet dhe i tha, shiko, tha, godit më në qafën time me gjithë fuqinë që ke dhe shikosh që ajo shpata jote do të thyet, do të shtrëmbrohet dhe koka ime nuk do prit. Atëherë ushtari me budallëkun e tij e goditi aq fort sa koka e shenjtës fluturoi, trupi i saj ra në tokë, por shpirti i saj fluturoi në qiell duke ruajtur virgjërinë. Të dashur më Krishtin, shikoni se çfarë kanë bërë shenjtorët për të ruajtur pastërtinë morale. Prandaj është mëkat i pafalshëm për ata që nuk pendohen, nuk rrëfen, ose nuk pagëzohen, që humbin virgjërinë kaq lehtë. Nuk e fitojmë dot kollaj parajsën, duhet patjetër që të ruajmë disa vlera morale, të ruajmë pastërtinë morale, të ruajmë ligjin, të ruajmë porositë, dhe këto nuk bëhen lehtë, këto duan sakrificë. Apo shën pajisa gjërit i thoshte të krishterët e parë jemi gjak për fituar parajsën, po ne çfarë do japim? Pra, ne do japim këto gjëra tjera që nuk do njësojmë me botën, do të ruajmë moralin, pavarësisht se gjithë bota mund të jetë e prishur. Dhe ndonjëherë duhet bëjmë dhe sakrifica të tilla, që kështu Perëndia të na kurozojë me nderin e lavdi në mbretërinë e qiejve si martir të moralit. Por vazhdojmë të flasim edhe për një tjetër pyetje. Pse njerëzit ju ndodhin shumë fatkeqësi? E thash pak përpara dhe përsërisë. Fatkeqësia ndodh nga mëkati. Atje ku ka mëkat, atje ku ka fatkeqësi. Këto fatkeqësi filluan te njerëzimi nga mëkati i parë, nga mëkati që bëri gruaja e parë Eva dhe burri i parë Adami. Dhe po shikoni, Zoti i tha gruas, me dhimbje do t'i lindësh fëmijët. Pra, dhimbja, fatkeqësia hyri te grua dhe të gjithë fëmijët e saj mbas mëkatit. Kështu edhe kur një prind mëkaton, do të vuajë ai, po do të vuajnë dhe fëmijët e tij. Dhe kur ne mëkatojmë, do të vuajmë ne pasojat e mëkatit. Por megjithatë, ashtu si krimbi që lind nga druri dhe e ha drurin, kështu edhe pikëllimi që lind nga mëkati e shkatron ndonjëherë vetë mëkatin, sepse kur neve kuptojmë se jemi mëkatuar dhe pikëllohemi, pendohemi, atëherë ky lloj pikëllimi, ky pendim e shkatron vetë mëkatin. Shikoni çfarë thotë apostulli Paul në letrën drejtuar Korintasve. Pikëllimi kur përballohet sipas dëshirës Perëndis, të çon në pendim. Dhe ky në shpëtim për të cilin asnjë nuk pendohet. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të shfrytëzojmë fatkeqësi. Do dini se shumë shenjtorë të mëdhenj që kisha i nderon janë bërë të tillë mbasi një fatkeqësie. Kanë ardhur në veten mbas një fatkeqësie, dhe janë kthyer nga rruga e gabuar mbas një fatkeqësie. Prandaj Zoti nuk gëzohet kur na vjen fatkeqësi, por i lejon ato fatkeqësi që të na sillin në veten, na tronditin si një tërmet që ne vetë kuptojmë se në një rrugë gabuar, prindit për mëkatet e tyre që vuajnë fëmijët ose fëmijët për veten e tyre dhe vetë gjithë shoqëria njerëzore ku ka një fatkeqësi kolektive duhet të pendohet dhe kjo mund sjellë pastaj shpëtimin, korrigjimin dhe shpresën për të ardhmen. Një pyetje është pse ne kërkojmë bekimin e klerikëve. Në kishën tonë ortodokse është traditë që neve nderojmë klerikun
jo vetëm duke u ngritur në këmbë, duke bërë një përulje, por dhe duke puthur dorën e klerikut. Kjo është një traditë shekullore që ne duhet ta mbajmë dhe duhet ta praktikojmë, t'ja mësojmë dhe fëmijëve. Pse? Ne kur ne nderojmë një klerik, nuk nderojmë atë si individ, por e nderojmë atë si përfaqësuesin, ambasadorin e Zotit. Kur thotë Shën Kozmaj në predikimet e tij, në qoftë se përpara me, thotë, do të jetë një prift dhe një mbret, unë do shkoj të përshëndes përpara pritin se mbretin, sepse mbreti, thotë, pavarësisht se është i mall, merret me gjëra toksore, kurse prifti merret me mbretërinë qellore. Vazhdon dhe thotë Shën Kozmaj, në qoftë se dhe përpara me, thotë, do të jetë një prit dhe një angjill, unë përsëri do shkoj të përshëndes në fillim priftin përpara angjëllit. Pavarësisht se angjëlli është angjëll, është shumë i pasur se prifti, por prap punët e priftit janë më të mëdha se angjëllit, sepse vetëm nëpërmjet lutjes së priftit, nëpërmjet duarve të priftit bëhet liturgjia hyjnore. Buka dhe vera shëndrojnë në trup dhe në gjak të Krishtit që nuk e bëjnë dot as angjëllit. Prandaj neve përulemi dhe puthim duart e priftit, sepse në anë të duar jepet trupi dhe gjaku i Krishtit dhe jepet bekimi i Krishtit. Kjo është shumë e rëndësishme të dashur më Krishtin, prandaj ne do të arrojmë traditën t'i përshëndesim klerikët, t'i nderojmë dhe t'ju puthim dorën atyre. Një pyetje është si mund të shpëtojmë? Pa tjetër që mënyra për të shpëtuar e ka dhënë Zoti, por neglizhenca jon e largon këtë mënyrë. Dhe çdo të thotë, Zoti ka thënë, gjithë ligji që është dhënë për mbushur për të shpëtuar, përmbushen në këto dy porosi. Duaj Zotin tënd, Perëndin tënd me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, me gjithë mendjen, dhe ta duash të afërmin tënd si veten. Në këto dy porosi përmblidhet të ligji edhe profetët. Prandaj, të dashur më Krishtin, duke përmbushur porosit, pa tjetër që neve gjëndemi në shpëtim dhe kjo është rruga e vetme e shpëtimit. Po, letë japim përgjigje dhe një pyetje që shpesherë na shqetëson. A mund të krahasohet gjykimi i njerëzve me atë të Perëndis? Mund themi se asnjëherë gjykimi i njerëzve nuk krahasohet me atë të Perëndis. Sa larg është qielli nga toka, aq janë edhe gjykimet e Perëndis nga ato të njerëzve. Madje apostulli Pavli thotë që kush e di mendjen e Zotit? Kush mund t'i japë Zotit mendje? Por çështja është se neve, duke qenë foshnjërak në arsyetimet tona, të kufizuar në shqisat tona dhe në të menduarit, ne shpeshherë bëjmë dhe Zotin si të padrejtë, sikur ai bën gjykime të padrejta. Tregohet njëherë një histori e një murgu, Serafim, i cili i lutej i Zotit t'i jepte këtë përgjigje për gjykimet e tij që ati i dukeshin të padrejta. Atëherë Zoti i shfaqe ti murgu dhe i tha: "Do të qëndrosh ta në kryq siç ri unë dhe do të vinë njerëz para teje e do të luten e do bëjnë veprime, duke menduar se ti je Krishti. Por asnjëherë nuk do të flasësh. Çfarë do të shikosh dhe çfarë do dëgjosh?" Dhe kështu ky murgu qëndroi në kryq në vend të Krishtit dhe njerëzit vinin në kishë dhe mendonin se ai ishte Krishti dhe luteshin dhe bënin veprimet e tyre. Erdhi thotë një person i cili kishte një çantë, ul përpara kryqit, por nga çaja i ran një sasi e madhe lekësh. Ai nuk i pa dhe iku. Murgu deshte të fliste, t'i thoshte të ran parat, por kujtoi fjalët që tha Krishtit, që i tha Krishtit, do heshtësh. Pastaj thotë erdhi një njeri i varfër, i cili dhe ai erdhi afër kryqit, por kur pa ato para me njëri mori dhe iku nga kisha. Pastaj thotë erdhi një djalosh, u lut para kryqit të Krishtit, edhe i kërkoi: "Zot, më ndihmo, tha se unë do filloj udhtimin me anije, dhe më ruaj jetën." Por në atë moment thotë vjen ky personi që humbi parat bashkë me policinë dhe thotë që unë këtu i kisha parat, dhe mund më i ke marr ky. Atëherë policia e arreston këtë djaloshin. Atëherë murgu, që ishte në kryq, nuk duroi më dhe tha: "Është i pafajshëm." Duke dëgjuar këtë fjalë, policia hetoi edhe një herë dhe pa që djaloshi ishte i pafajshëm, e liroi dhe djaloshi pastaj hypi në anije dhe u nis në udhtim. Në mbrëmje vjen Krishti shumë i mërzitur dhe i thotë: "Të thash që hesht, pse nuk heshte?" "Por si mos heshja," i tha murgu Serafim. "Un pa shumë gjëra të gabuara, pra
ai person I humbi parat po ja mori dikush tjetër dhe ai djalosh ishte pafajshëm dhe do të burgose. Zoti tha, I ke bërë gjërat gabim. Dëgjoj tha, ai njeriu që humbi ato parat, me ato para ai do bënte një punë të keqe. Dhe unë lejova që ti humbte ato para që mos ta bënte atë punë. Ai njeri I varfër që erdhi në kishë kishte nevojë për ato para. Dhe unë I lejova ti merrte ato para ti gjente për të zgjidhur problemin e vet. Kurse ai djaloshi thot erdhi më lut që ti shpëtoja jetën. Kështu që nëse ai do ishte tani në burg, nuk do ishte në ultime anije dhe nuk do rrezikoi të mbytej siç po bëhet tashti. Atëherë morgu e kuptoi gabimin e tij, se sa larg janë gjykimet e Perëndis nga gjykimet tona. Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet besojmë në providencën njënore. Perëndia di se çfarë bën dhe Perëndia bën më të mirën e mundshme për veten tonë edhe për gjithë njerëzimin. Le të flasim edhe për një pyetje. Çfarë është lavdia e kotë? Lavdia e kotë është ajo lavdi që na japin njerëzit. Zoti thotë nëse ti morë lavdi nga njerëzit, mos kërko lavdi nga Perëndia. Dhe lavdia e njerëzve është e kotë sepse është shpeshherë e gabuar. Njerëzit nuk na njohin vërtet kush jemi ose nuk I dinë të gjitha qëllimet e punëve tona dhe na lavdërojnë me mendimin e tyre, por ndoshta kjo lavdi nuk është ose lavdërim nuk është e vërtet, ose na lavdërojnë me hipokrizi ose për interesa. Prandaj njeriu nuk duhet të rriqet nga lavdia njerëzore, por njeriu duhet të presi lavdërimin që do t'i japi Zoti. Atë lavdërim që do t'i japi Zoti, ai është lavdërimi I vërtet dhe ai mbetet në jetë të jetëve. Por le të flasim edhe për diçka tjetër. Pse hipokrizia është mëkati më I madh? Hipokrizia është mëkati më I madh sepse psalmisti thot: "I flet të afërmit në paqe, por në zemrën e tij mban të keqen." Pra, hipokriti të përshëndet me zemër gjerësi, të hap krahët, të përqafon, por tregon gatishmëri për shërbim, por në të vërtet ai brenda vetes ka urrëti. Ka të smirë dhe përgatitë shigjetat që të jenë në rësirë fshehurazi kundër atyre që kanë zemër të pak keqë, përse I në thotë psalmisti. Prandaj, dikush ka thënë, më e preferuar është thika e armikut se gjua e hipokritit. Armiku mund t'i largohesh, por nga lajkat e hipokritit, kush mund të shpëtoj letë? Kur të puth, atëre dhe të përndje, kur të shërben, të përgatit një kosi shkatrimin, kur të lavdëron, të shkakton dhe plak të fsheta. Pra, a nuk është mëkat I madh hipokrizia, e cila nuk lë pas gjithë mirë, po veçse gjërat e këqija dhe viktima. Prandaj të dashur më Krishtin, leti lutemi Zotin të largohemi nga hipokrizia, që të tjera themi, të tjera bëjmë, të tjera mendojmë, të tjera shfaqim. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, Miru pafshim.